Pra prishja raporte nuk mendon se e bën konfuz edhe qytetarin, sepse realisht në përkrajën që marrën erdhen si binomi i shpresës që ishten quajtur në shkollë dhe prishja e një raporti të tillë. Ashtu ishte. Më pas mund të shkaktoj konfuzitet edhe tek qytetarët. Nuk besoj që ka konfuzitet, sepse qytetarët e Kosovës janë plotësisht të vetëdijshëm që kanë të bëjnë me persona të cilët tashmë e kanë dëshmuar dhe po e dëshmojnë se nuk është hera e parë që kanë shkel në sofrën ku kanë hongër bukë. Prandaj, figura të tilla të cilët kanë humbur kredibilitetin politik nuk mund ta kenë besimin qytetarët, spaku kështu e ka dëshmuar deri tash historia e zgjedhjeve në Kosovë. Andaj, unë nuk shoh rivalitet ndaj zotit Kurti. Unë shoh edhe një herë, sikur se zgjedhjet e kaluara, një garë të ashpër për vendin e dytë. Kur thatë se lëvizja vetëvendosje do të marrë akoma më shumë nga sa ka marrë me zgjedhjet e 28 dhjetorit, më shkuan ndërmend të gjitha deklaratat e partive opozitare, cilat kanë thënë se Kurti po na çon sërish në zgjedhje që të marrë gjithë pushtetin për vete, pra që të ketë autonomi, po themi. Kush e ka thënë? Të gjithë opozitarët kanë cekur këtë duke akuzuar lëvizjen vetëvendosje se vetëvendosja Kurti po na çojë në zgjedhje sepse nuk janë të kënaqur me këtë rezultat që kanë marrur, duan akoma më shumë, pra duan që të gjitha opozitat t'i kenë për vete. A nuk është kjo një përgjigje e kësaj fakti se ju thatë se në këto zgjedhje ne do të marrim më shumë? Pra kjo bindje. Shikoni, nëse kthehemi pak në kaluarën apo më konkretisht në seancën e fundit Kuvendit Republikës Kosovës ose legjislaturës së 10. Aty del zoti Kurti pak minuta para shpërbërjes së Kuvendit dhe thot një gjë që është e vërtetë. Aktualisht lëvizja vetëvendosje disponon me 3 pozitat. Pra, edhe të presidentit, këtë rast ushtruese të detyrës së presidentit, edhe të kryetarit së Kuvendit, edhe të kryeministrit në detyrë. Zoti Kurti tha, unë jam i gatshëm të bashkëpunoj dhe ejani të votojmë që mos t'ja japim mos t'i vazhdojmë 3 pozita t'ja në duart e lëvizjes vetëvendosje. Kështu ka qenë fjalimi i tij, është mirë me nxjerr nëse keni mundësi. Pra, ky bën thirrje apo më mirë me thënë, bëni lutje, ejani dhe mos na lini këto 3 pozita në dorë, sepse nuk është e shëndetshme dhe demokratike. Gjërat ndryshuan pasaj për opozitën, sepse nuk u ofrua posti presidentit por i kryetarit Kuvendit. Dhe kjo do të thotë shumë edhe për lëvizjen vetëvendosje, sepse në 2025 u bllokua përpothuajse një vit Kuvendi duke mos u konstituuar për shkak të rëndësisë që lëvizja vetëvendosje thoshte se ka posti i kryetarit të Kuvendit dhe për atë se të parit pra që ka dalë fitues në zgjedhje i takon pozita e kryetarit të Kuvendit, ndërkohë që me lehtësi para disa javësh Kurti e lëshon këtë pozitë për ta marrë pastaj pozitën e presidentit. Shikoni, tu ka të bëj me parime në të cilat duhet të respektohet vullneti i shumicës që qytetarët e kanë manifestuar me votë. Ne jemi gatshëm me liru edhe një pozitë që ka qenë shumë e rëndësishme. Vetëm që t'ja dëshmojmë qytetarëve, besa edhe këtyre subjekteve opozitare, që ka diçka dhe për te i natëve politike. Ta lejmë këtë formë të ndërveprimit mes nesh sepse po e dëmton Kosovën. Kjo ka qenë mesazhi shumë i qartë politik, por ka hasë në vesh të shurtër. Rrjedhimisht jemi këtu ku jemi. Gatishmëria jonë për me bo kompromise. Për ta shpëtuar Kosovën nga zgjedhjet, pse atëherë nuk ju dha posti i presidentit të opozitës? Jo, ne kemi kërkuar emra, asnjë emër nuk e ka dorëzuar. Pse nuk u bë kjo? Zoti Abdigjiku. Kanë sqaruar mjaftueshëm besoj. Pra po kthehemi te ajo skena në konferencë për shtyp të LDK-s. Prezanton 15 nënshkrime pa emën edhe pa mbiemën. Pse nuk është dorëzuar ajo listë? Çka ka ndodhur me atë listë për shembull? Çe po e bëjmë një pyetje. E ka prezantuar, ku e ka dorëzuar? Pse s'ka vepruar diçka? Ideja se zoti Abrosh, cili ka qenë apo a mundet dikush më ma thon, cili ka qenë një kandidat i opozitës i prezantuar për këto? Në momentin cili ka qenë? Po, Abdigjiku, emën le të ma thot dikush që opozita e ka prezantuar si kandidat. Abdigjiku, Vjosa Osmanin, nuk ka pas. Ndjes, Abrashi, Abdigjiku, Vjosa Osmanin në faqen zyrtare të Lidhjes Demokratike të Kosovës,
Në momentin kur u bë postimi të marrim gjëra shtruar, në momentin kur faqja zyrtare lëvizjes vetëvendosje kërkoi përmes një postimi në Facebook, duke thënë se opozita ti sjell 3 emra dhe ne do t'ja votojmë. I menjëhershëm ka qenë një postim tjetër nga Lidhja Demokratike e Kosovës, ku thonë se ne nuk i dërgojmë 3 emra, ne kemi një emër, kemi nënshkrimet për të, ajo është Vjosa Osmani. Pse nuk i dorëzon nënshkrimet? Sepse Zonjana Gavsi tha se ne nuk jemi në DNI se ekziston gatishmëria Lidhjes Demokratike të Kosovës për ta votuar. Ftesa u bë në Facebook, a nuk ishte rrugës ndoshta që lexoj edhe një postim tjetër. Dhe të kishte një përgjigje. Kam fjalën për dal nga situata. Krejt kjo ka qenë një skem për